Si në shumë aspekte, edhe në aspektin e bisedime me Serbinë, Albin Kurti do tjetë më serios se sa të gjithë pararënësit të ti. Do tjetë më serios? Pa tjetë. Se ke këtë besim? Po, është si karakter është më serios. E dyta, ajo... Atëre, ta bëjmë ndryshet. Që kupton me seriositet? Edhe këta tjerës ka, që ka rajgjosë? Që kupton me seriositetin? Do tjetë me i vështirë për Serbinë? Me seriositet, do më thënë të thuash atë që mendon dhe të bësh atë që e thua. Kjo është seriositet. Nuk është seriositet, për shembul, të dalësht të proklamosh flamurin e Kosovës, e të thush pastaj, jo, kjo është flamurin i zemrës, e të bësh kështu gjërash, dhe më thonë, vetëm se ti pëlqesh dikujt, anonën tjetër të bësh veprimet të cilat nuk janë konform asojnë e qëfar thu, ose qëfar bënë. Në këtë aspekt, Albini është shumë më serios. Ai do të qëndrojnë pushtet një 20 vitën në rrasë se nuk i shkel në kalo Amerikanët. Nëse... Gjdo me thënë t'i shkeli në kalo Amerikanët? Do me thënë t'i shkeli në kalo Amerikanët dhe të thotë në... Ata qëfar Kosovë, se Kosovë nuk mund të bëjë raporte me Zanzibarën, me Iranën, me të... Por raportet e Kosovës janë me 4 vendet fëqinë. Me Shqiprinë, Maqedoninë, Malinezi, Serbinë. Në rrasë se në këto raporte, se do mos në raportet me... Me tre nga këto vëndje s'ka problem, vetëm i një vënd s'ka problem. Po mund të kryoj problem, nëse do të bëj gabime. Unë nuk e besoj që do bëj gabime, po mdoj, por mund të sjellë gabime. Mund të hipotetikisht, më thonë, në rrasë se aj bën gabime në këto drejtime... Ne zhvedim, qasja Amerikane është, ta mbyllim sa më shpejt këtë histori të mos marveshjeve Serbi-Kosovë. Të uleni, bëjmë një marveshje kuadër të detyrushme për të dyja palët, shkoni takoni me Trumpin, jepi një dorën njëri tjetrit. Kjo është emergjenca amerikane që ka vënë Grenell, ka vënë dhe Palmer në këtë histori. Ta shti, brënda kësaja, ka shkelje në kalo nga Albin Kurti apo s'ka? Ka rezik për shkelje në kalo apo s'ka? Brënda kësaj emergjence po flasin. Por mund të shkel. Dhe më honë, që ka do të thotë shkelin në kallo? Shkelin në kallo, në këtë rast, do të thotë që aj të shmongët regullimit raportet me Serbinë, sepse kjo është jo vetëm interes e komtari Kosovës, por është edhe interes Amerikanë, që të mbyllët konflikti, që ishte të mbyllët konflikti Maqedoni-Greqi, po ashtu edhe kjo konflikti Serbi-Kosovë të përmbyllët. Shkelin në kallo është raport me Shqiprinë. Në rrasë se Albin Kurti do të insistoj të bëj atë që farë ka bërë Gjafer Deva, bashkimin e Kosovës me Shqiprinë, i cili vetë viteve të 60-ta ka heqë dorë nga ideja dhe ka shpallë idejnë për pavarësinë e Kosovës, po gjasë për Gjafer Devën, atëhere, aj me këtë do të shkel në kallë Amerikanë. Dhe unë nëse nuk i shkel, nuk shkel në kallë Amerikanët, aji do të qëndrojnë një 20 vjetë në pushtet. 20 vjetë pushtet. Sidomos, nëse kemi opozitë, cila do të gjykojnë në këtë drejtim, shumë njërë se duket kjo ide që Albini, për Albin Kurtin, qëndrojnë 20 vjetë në pushtet, vetëm duhet i gjej ku e kanë kallë në Amerikanët, që të mos e shkel.